Mirëmëngjes dhe mirëseerdhet përsëri në një vlog të ri në kanalin tim. Për ju që më shikoni për herë të parë, unë jam Rala dhe ju uroj mirëseardhje në familjen tonë të madhe. Për po sot kemi një vlog. Është ora 11 pa një qerek. Ne kemi ngrënë mëngjesin gjithë. Tani ende nuk kemi vendosur se çfarë do bëjmë sot, thjesht unë që është Renisi Meri që është andej që po ujisin lulet. Unë sot, si që shikoni, jam bërë kaqurelse, dhe më thënë, unë pothuaj se gjithmoni mbaj vlogët me onde, por sot jam bërë kaqurelse. Dhe kjo në fakt është një metodë që e përdorja shpesh, e kishe harruar kote fundit dhe mbrëm që lava thash. Dhe rezultati është super. Bëhe normal pa përdorë asë një mjetë nxehtësie dhe është një ndër metodat më të lehta për të bërë vlogët me onde vetë. Plus që janë shumë të rehatshëm për të fjetur natën, sepse duam edhe të flem rehat. Kjo që në rrasë se doni që t'ju atërgoj se si bëj flokët kështu, kaqurela, pa përdorë nxehtësi, model shumë i thjeshtë dhe shumë i rehatshëm për të fjetur natën, me lini komentit të poshtë. Para se në të vishim, se unë jam ende me rrobat e shtëpisë, dua t'ju tregoj ca produkte që më kanë ardhur para 3 vitesh, pak a shumë. Që janë syzet. Atëherë prit, ju pozicionoj diku këtu mirë që t'ju flasë të mamë dhe t'i kem duart e lira. Ja, u rehatova, që mund të shikoni më mirë dhe plokët në rrasë se i pëqen këtu model dhe dore të dini se si bëj. Atëherë, si që thajnë të tërgojtë sa produkte që më kanë arru para të ditësh. Para të kosh më shruajti një kompani që shisnin syze. Dhe më thanë nëse doja t'i provoja. Kompania quhet TN, TIN, TUIN, nuk e di si është aman pronuncia, në fakt për mua ishte hera parë që e dëgjoja si emër, por më bën shumë kurioze, u futa tek website-i tyre duke parë modelet më pëlqyen dhe më thanë nëse jam dakord që të më dërgojnë disa produkte që unë t'i shikoj dhe më thënë se si janë, javët të ashtu si që prezentohen dhe t'ju e tërguja ju. Nuk është një mesaj promocional, thjesht më kanë dërguar falas këto produkte dhe unë duke që në këto ditë kam pasu mundësi dhe t'i testoja dhe në këtë mënyrë mund t'ju flasë t'ama. Atëherë, më kanë dërguar 3 loje syzesh, dhe më thënë 3 modele. Modeli fundit është ajma që në duhet më shumë në këtë situatë pandemie, le të themi. Atje, modeli parë që mora ishin syze djedhi, që në fakt unë doja të blija një palë të reja si vjetë dhe ta mamë si me porosi më shkruajti kjo kompania dhe thash, okej, pse jo t'i provoj syze tuaja, në rrasë në përqenë atëherë dojmë baj dhe do flasë ta mamë doja pëndimin tim. Vëndim së në paketim një ose coverit, më thënë ku vinë, është ky, është si trekëndësh, kanë edhe, tërë i kam bërë gjithë gjithëta, kanë edhe marken e tyre, janë që me magnet. Dhe kjo është modeli parë. Le poshtë edhe website-in e tyre normal edhe faqen e Instagram. Dhe janë vërtet një model shumë i lezetshme, mu më duke si kur më shkojnë, nuk e di më thënë ju. Janë shumë të rehatshme, këto ditë që kemi dalë në bazë ditëve se ka qëllë një kohë shumë e djelë, unë nuk rritë do të pasyuse, tani, dhe nuk e di, më janë duke vërtet shumë të rehatshme, dhe si model janë shumë të bukra, normal të website-it tyre ka modelet të ndryshme. Kjo është modeli parë. Modeli tjetën, dhe më thënë nga to që ato me ofruan që unë të provoja, ishin syzet që filtrojnë dritën blu. Nuk kam nevoj, dhe më thënë, për syze me numër, por me që se punoj shumë në kompjute, kur editoj video, dhe më thënë, rime orët e tëra, ose qofte edhe në telefon, kur këthej përgjigje mesajëve të tjerë, atje kam filluar të përdorë syze me filtrim blu, dhe gjithmonë paketimi është i njëjtë. Dhe me thanë që nëse dëshiroj një nga këto modele dhe thash pëse jo, sepse mua në fakt me duhet. Dhe e mora me këtë modelin. Janë me... Këtu janë roz. Dërsa bishat i kanë është në ngjyrë floriri. Nuk ishte modele të ndryshme. Po preferova këto, sepse... Nuk e di. Në thanë për ngjyrë roz e din ju që mua me pëlqejnë shumë, por... Këto njëherë... Në duke si kur me shkoj, me thonë një si duke, edhe mësë nuk i përdorë jashtë, dhe me thonë, por kur punoj në kompjuter, më duen shumë. Që që,
Mu janë shumë mirë, i kam përdorur dhe këto ditë, dhe më thënë që kam punuar, kam bërë dhe më thënë edhe video që kam edituar këto ditë, dhe më thënë i kam përdorur, me shumë edhe për t'i testuar, në mënyrë që t'ju tërkoja vërtet nëse më jepë ndo një problem sysh, ndo një dhimbje koke, ose ku di unë, dhe më thënë problemet të ndryshme, se rrugat dhe soja, normal kanë edhe këtë që pastron gjamin, gjithmonë me emrin e tyre. Dhe modeli 3 që më kërkuan të provoja është modeli syzeve anti-fog. Dhe më thënë syzet që nuk kryojnë avull. Të gjithë e dim që dhe mos kush mban syze, edhe mora kështu që janë super të bukra. Ka në pjesën dhe më thënë në skeletit të syzeve, po kështu quhet ngjyrë floriri. Dhe shikoni shimërin. Janë vërtet shumë të lezetshme. Dhe këto pra, siç thash, janë anti-fog, pra kundër avullimit. Tani me maskat që mbajnë tërkohën, e dim se më thonë që është shumë e vështirë të mbash syze, sepse djeg bën me avull, ose kur pin diçka të nxehtë që bën më njëherë me avull. Në fakt, e testova këto ditë, nëse ishte vërtet e tillë, ja, ta provoj edhe me ju në këto live. Ja po fry fort, sikur po flas. Po ja po fry. Siç e mbajmë maskën zakonisht, edhe na besoni ja. Nuk po bëhen fare me avull. Një prov tjetër që dua të bëj me ju kështu direkt është me një pije të ngrohtë. Ja këtu është uji, nuk e di a dallohet avulli, po po nxjerr vërtet avull, është thjesht uji, do të thonë nuk është se bëra një çaj ose diçka. Por ja, bëm si ku po pim, të shumë ngrohtë. Edhe syzet nuk po bën me avull. Që funksionojnë dhe janë vërtet anti-fog. Dua të bëj edhe një prov tjetër me syzet e mia, këto të thjeshta që kam blerë në Amazon, që ja kam treguar, që janë me filtrin blu. Dhe a bën vërtet këtë anti-fog apo jo? Okej, okay, bëra të rabull. Shikoni. Dëshironi, hidhini një sy linkut poshtë të website-it të tyre nësi ju pëlqen ndo një model. Dhe në rast se vendosni të blini ndo një nga produktet të tyre, dyrlë këtu dhe një kod skonto që mund të përdorni për të përfituar ullje. Tani, kthehemi tek dita jon e shtun. Rënisi me erit, ende po ujësin lullet, ende s'kanë marruar, po vendosim se çfarë të bëjmë. Në fakt, ajo që dojmë të bënim mbrëm, thamë të shkojmë të bëjmë një sti pikniku nga liçeni, por koha një herë i këndjedhi, një herë vjen, pas e thonë që nga ora 3 mund të bi shi, e jetë do në thënë 99% shi, nuk mera dhe shu që ende jemi të pa vendosur. Me shamate, me gjëra, kishëm ndosur një çanta e shpine, se ti, që pëmbate, ca snacks edhe një qaj, dhe shikot, në do të hapte, por së rrindu shkëm të ha, Renis, u bjen të, që ti rrindu shkëm të ha, dhe le mana, papa? Dhe le mana, dhe la kori, ta, uno, dhe la shë kori, dhe kori sale, e tu shimri. Oh! Dhe le? Dhe le? Dhe le? Dhe pastaj nuk e di se ende s'kemi vendosur se që do të bëjmë. E mbushëm barku dhe tani do vendosim se ku të shkoj. Dhe bluzën, e këmishë më mi më ka. E bëra pis me domate. Kërshka! E këti se si ndoli! E do shka të shpia që të... Të ndroj këmishën dhe të pantalonë, nuk të ka përpis, nuk e di? E pini këtë pantalonës. Dhe, unë të shëndarim këtë një dyqan shojmë për një kartolini. Duke qënë se fundjavën tjetër kemi taksimin në mesës dhe ne jemi pra nunit. Dhe normal që dhe mundohem të filmoj dhe atë fundjavë. Sa të mundohem të mundjerë. Ne në fakt duhet të shojmë edhe ndo një vend se ku të bëjmë ditë linjen për eri, sërse dorem film për bëjmë në shtëpim.
raportu që që nëse staffërmëve, shoqërisë, e është pa mundur në shtëpi, sidomos që të bëhen disa fëmijë dhe nuk mbahen në shtëpi. E pa mundur dhe kam të vend të bëjmë me një vend që ka dhe këndojrash. Ato që jam shumë me fryrje. Dhe një vend që ti një sigur të për fëmijë. Dhe kemi në manje dy vende, një që kemi jakër shtëpisë komplet, po të shkojmë të shohim, në mos sot të shkojmë nesë. Tani e nisi sa do shkojmë një shenë tërktare që është dhe Primark, sepse e nisi dhe ndroj dhe një parë pantalona që i ka marrë të vogle, sepse që është për tonë t'i provoj dhe pas taj t'i bjen, nuk e zem të parë ku mal. Po ku që më shkojë, Suzet? Se më të flokë shumë e krella krella? Po ti më jebë, po ku më jetë a jemi jebë. Me ullje 2 euro. Travamo tutti uno dopo l'altro. Dhe morem një frullato, eri ku që të sëpse do të të shkollë të spas qepit vetë, a morem me fruta. Edhe babi ka një soj, kurse mami ka si gjithmonë granita me Coca-Cola. Ja ku jemi edhe ne, qikë të lukur. Parë së sandale, super duka dhe kë AKM. Ishi 20 euro duka. Dhe nuk me i të fëtej, vinte shumë mirë për gjërësisë dhe kam të bërë shumë të kusht. Por, se ku nishë parë nuk me i tërkënatë. Dhe në tërkënatë am vinte për të për gjërësi, po vinte gjërë. Këtë të dhe vinte pak e vogë që vinte të themra jashtë, po vinte për ndushë si për që të mamë, ose e nga të mërë të që të kukë. Një fjallë do të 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 gjusë, po, ishë një tasë dhe vogë të kaqë, fix për mu të nuk i përdojë shumë e takat data, me shumë për paksimin që kemi, këtë fundjave tjetër, një tasën që kemi në shtatorë, dhe si të shojë prapë. Po për qënë vërtet shumë, po nuk nuk gjea si me eri, po shikonim sa sandale, numër 23 vite shumë i mall. Sensin i mall për të. Numër 22 po ana. Guarda lo come dite. E guarda lo come dite. E guarda lo come dite. Dersa numër 23 vite shumë i vogël. Nëse ne morëm 23, sepse normal ke mallë. Të mund tani. Kemi shpresë që të rritë të kapë. Vërtet. Më të bëjmë të si kemë, ai thotë. Bologna. Arritëm në shtëpi Renisi, po pushon, Erik po pushon, po lullin motorin, në fakt e ka zënë gjumin makinë, që rrugës kur përshkonim për të qanë tregtarë dhe po tani që u kthyem, po tani normal mora në krah që po i doli gjumi, por ka fjetur para se qëmë të qanë tregtare një orë në makinë. Shëndet! Shëndet papa, shëndet! Duam pasat të shëtë të filmin Raja dhe Dragoj i fundit, sepse ka pas daru ke Disney Plus, që ne kemi abonimi, por në fillim kur doli ishte me pages, përveç atyre që kishin Disney Plus VIP, apo jo? Edhe ani e kanë futur dhe më thamë për të parë të gjitha do që kanë abonimin Disney Plus, edhe pëse ne nuk është e shëmë shumë do një herë Erik që ndo një prallë këtu, po... Unë thashtë të blenë popcorn, për e njësë për tonë të ullë dhe më duke se të ullë mund. Daj, shko. Shko ju në këtë. Ti e veshur, në e veshur. Jo, i veshur, jelë ti, s'po më duke që ishë veshur. Erik, do shko shti mami? Të blesh popcorn? Daj, në që njënë ti ti, a... Në që njënë, dhe s'ka s'ka të tina asas gjë, nuk shikohet filmi si në kina ma... Jo, jo, për ke ti jamo. Aaaa, jo ti jamo. Ta... Shkatore! Si, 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 ju më bësh mendja për të vajtur. Dhe, diçka tjetër, dhe Darkë sonte do e bëj Renisi. Të bëj carbonara. Dhe do e filmoj që ju të regojnë si bëj carbonara. Unë nuk e bërës njëherë. Kështë jam me mjeshtë e carbonashe dhe ta... E, shërë, e më mjeshtë se unë e bëm pak të. Po, më mjeshtë e bëm pak. Pa, pa! Pa, pa!
Edi, papa! Papa, para bënje! Kë ble feta, shumë mirë! Feta 4 orë! Bravo! Papa! Patatina, patatina, popcorno! Grazie, amore mio! Prego, amore mio! Më thu që ke bo vetëm se ishe në video? Vetëm se ishe në video, jo, për të tjetë. Ma në vero. Ishe në video, për cavolo. Ma në vero, pëse bën kështu? Po për shakam? E mbaruam dhe filmin ishte prallë, në pak fjalli që shumë e bukur, për që dhe Erik, shumë parisim vetëm të navi kuzhinjere dhe të bëjnë carbonara. Atje, prima kose të farë zemër, gjë e farë që është në banë, dhe me gjithë lukët. Imi të bukur? Të njëjat ju në e prishë më farë, pa do reza, për është e mirë. Nuk e ka habire se ku janë pjata, të nxerë, të gani, ushqime. E gjitha, e gjitha, e gjitha. Që qërë, bravo. Këtë pjesë të videos do e drejtojë Renisi. Unë do me pushim. Sigur ba me gjane e hirë. Ishte vitë për me ba me njeva. He? Janë dy qenë gjitha. Jam shumë, i bje 100 gram për ne dhe 60 për Eri. No, mëse më përpa. Jemi 3 vetë, e tjeshtë Eri, 3 kokra vetë. Shikoni Eri. No. Kërë se i faqeto? Pa nuk do t'i bëjët në darë ato? Një plot e dytë. Në dy vetë në kuqe. Sorry. Eri, kujtet pa bje. Në gjatë kohës Eri. Për lunë të tuneli. Shë marim qa grana. Grana për tana, kësë kemi shumë? A shë mund të kësë të kërkova të tash? Jo, së të fejmë, të në pyte! A kemi grana se po? Në në vejo, më pëse a kemi spagetti. Kemi pak grana. Pak fares. Qësë se e prishu? Ja, në përshë përshë. Bo, sa pak. Cannella. A chi ne ha più perse, ma? Viale pepe nero. Non chiama a bere in fare. Se dice a rumore, può bere. Për pjata nuk do dhe pjata, se gruja nuk ka vërë kështë farë. Shëmë kipërzim bashkë. Për tutti quelli che stanë guardando, che stanë fare la carbonara. Io è la prima volta che lo faccio, lo sto inventando, eh. Fa scemo dritto. Duhet me fol italisht. Se fi italiane do më shanë gjithë, i kaj pari furi ku të shojë. Do hedhim pancetta. O, zot i malë, garush më të vogër për zot e një garusha, që nuk druri s'kisha. Pancheta s'kuqet. Mirë, mirë, s'kuqet mira, ma së është gjithë dhjam. Pa vaj, pa si gja. Pse pa vaj? Pa që e gëjon vetë vaj. A si? E shi. Shkri e dhja. Shkri e dhjami edhe. Bravo, kuako, bravo. Dhe unë ndërko, për në tjerë pjata, që mos të pakë që të një. Po, mama. Dhe këto janë vizatime që bënjeri. Limon, mami. Ha, shefi. Si po shkën qëra. Meri që po bërtet në së fond. A thëm fi. Pancheta është gati. Dhe... Kuda qaj? Këto. Shumë në të veza. Hedhim pastën të këtigani që s'ka gjyra për momentin.
Dhe pastaj shefi. Dhe pastaj marrim vezët me pancetën e skuqur. Vezët janë krude. Vezët janë krude. E, po pana? Që pana mi? Që pata? A pana sulla carbonara non ci va. Marrim pak nga ujë i zjerë makaronave. Dhe hedhim këtu. Dhe, që bëjmë, e tundim? Shake shake, si a bën ai kokut i kokut? Shake shake. Mos di ta ta bëj kështu. Na na sa po hedhim to, ta marrim. Ne pish jesh ja. Hedhim për Erik përpara. Duhet ja pres pak se janë shumë të gjata. Bravo, la pappa di Erik. Ne ma. Ne mettiamo un po' di carne. Dhe spagetti t'ja t'ja t'sopsoj pak shumë e pri. Më më t'jash. Jo, shumë e su t'a dalë mirë. Nuk atë da shumë e lëshumë, ma t'ash do t'i hidhje pana. Ja, nuk t'ja t'kishe ftot të një e t'ja t'ja t'ja. Vaj, mama, prova. U mos përmë vete mishin. Buane. Si bërë u ndjerë, si bërë u ndjerë, si bërë u ndjerë, si ndjerë. Mërë dhe pak makaronat, zemër, për të afrën pak mame të karigën më shumë. Ta shumë më njërë hangrë, mi. E buana, la fatë buana, papa. Babi ka bërë të mirë, babi ka gatuar mirë. Kënuza. Gjerë sardë, italiane. Erik, po e ha, dhe më thot që pe përqen. Ka filluar me dorë, tani. Grazie. Prego. Tenite il problema ed è ne. Per me anzi è super. Per me sì, mia. Ma da per me anzi è tamo. Mi avete assunto mia. Cosa vuoi, mamma? Come si indur? Un zuar. Mi fate recette, provo un aiuto a bunny. Mi lo papsi per ogni dark e tieter, c'è un monte di maschi anni viti, adesso faccio assunto. Dar kam mbaruar tani, ne kam mbetur vetëm të sistemojmë dhe normal. Kur sistemojmë unë, po të fus gjitha në lapas të vilje. Si. Mirë mëngjes për një ditë të re. Sot do vendosëm që do shkojmë tek liçeni, që donim që dje, po nga që koha i e për si kur do binë të shi edhe që dje nuk ra fare shi, apo ra 5 minuta, një shi shumë imbën nga ora 5. Dhe sot koha i e për që nuk do binë të shi, dhe shumë kohë e mirë. Ja ku është edhe Erik aty. Dhe vendosëm që sot do shkojmë, në thënë, është një plazh i vogël, që kemi afër shtëpisë. Sigur që nuk do lajmë së djetë ujë akull, dhe mos ujë liqeni që është gjithmonë akull e në verë. Për patëm të kalujem një ditë aty dhe për të ngrën, do bëj salat o rizi, pak të në këshumë më mirë se sa të bëjmë panine, tost të këshumë gjërash, edhe Erik të ha, edhe Erik vazhdojnë të jetë aty po shperdes, me shperdes që nuk do të hesin, ndryshë do i bish kopë i perdes në kokë. E ndryshme për gjumë shumë, më kështë i kjallët të zgjosha nga ora te që ta është të bëjë sa të norizit të të kemë kohë, po nuk po mdil të gjume, po s'ka problem, dita është e gjatë, dita është e jona, që nuk është e kishim ma. E kemi me ngutë që të shkoj ka qeret, më zi po flasë dhe ne ndi jam për gjumë shumë, t'i është kam larë dhe dhe kam larë faqet, ka se mërë gjithë të duket. Që do aty? Ko e zë? U vrave? E po kujdes, mama, hajta puq mami. Hajta puq mama bryllin. Hajta puq mama bryllin. Mua! Okej. Kur vërte diku, të ka puqin se s'dva, se të ndryshin nuk kalonin. Ja! Dhe do e bëj me misër, me fasule, me peshkton, dhe djath feta. Dhe u bëm gati, më në fundë dhe një po nisemi. Kështë edhe? Ure nisi? Përshëndetje. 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 Hajde shkojmë të kliqeni tani. Kemi shumë rrugë. Në shumë rrugë. Përshëndetje në taj makinë. Dhe avitëm. Ja kështë të rikë direkt të ujë. Beo!
Të njështi që pa mundu të ndjerë sheri nga ui, dhe në pak të vendosim të afer. Si ishim shumë lartë. Pak të në timja për bregut. Jam bushë e modin bas 500 milion halësh, të pusë e këtu kre tenda, sepse u bët djedi shumë i fort. Edhe pse e kam lyër si me kosë. Ju me krem. Për prapë, të një bët djedi shumë i ngrot. I fort. Dëve vaj? Ja, fola para kohë. Hajde se të jam bushë panolina pëtë me uj. Pre atu am të ham, një ku është teri. Deri zoto që ka për mami. Babi këtu. E mi futët e tre të këqadra, së është shumë vapë. Me zja bushë e mëndje që të futët e këqadra. Me 500 të qara e kështu. Jo po thoni, o, Samir, Erik është i urt, Erik të dëgjon. A shumë i urt, Erik, të babi? Erik dë gjithmonë dëgjon. Keni të tëra kja Marenis. Ciao. Zuar. Se marë mushë e pak? Ja, me birat voga. E mbaruam dhe ditën tonë në liqenë. Kthehemi në shtëpi sepse u bë shumë vap. Erik normal nuk fjeti, e dini domethënë. Nuk flen shumë. Vjet ishte pak më ndryshe sepse kisha edhe në gjoks, ishte edhe më i vogël dhe e bëja në gjoks edhe cak si në gjoks. Tani edhe plus më ndonë të rinte shumë në ujë, shumë në dije, por është se e kam lyer me kremë më shumë. Por ne tani do shkojmë në shtëpi që të pushojmë pak, të flej qoftë edhe një orë gjysë Erik. Dhe në pas ditë pasë dalim prap, do shkojmë sot dojlëm të mamë. O që që? Ja, shqetë. Sa shpe qetë, në këthejtë edhe në grupë të ngushtë. Edhe otë. Dalim shohim, do shkojmë në një vend që në që vëdëm që njënë e Erik. Është jemi përsëri në makinë. Dhe është ora 6:10. Në fjetëm. Fjetëm të tre në fakt. E da bërë i mirë që pëshuam. Trupet. Eri përshëndetje. Eri përshëndetje. Këtu më duke së dhejtë fjurja. Hapsir jash ka shumë, por thjesht që për fëmit pak rizikshme. Vaj. Brenda është i bukur, okej. Por lojrat janë këto. Kjo? Do më thënë jam përfim për këmatë të mëdhej. Shumë bukur e, sepse kam përfim e në gjyra. Edhe pjesa jashtë këtu është shumë e bukur. Por prapë palojra për fëmi. Si që patë ishte shumë bukur, edhe pjesa jashtë, por për një ditë linje për fëmi, më asë më duke përshtatshme, duke qenë se nuk isha asë rrethuar dhe i pari djali im është që kap vrapin edhe ikën. Është edhe rruga këtu mbrapa, e pa rrethuar pa asë gjë. Kështu se pa fëmijë të tjerë janë pothuaj se pak më të mëdhej, pak a shumë. Sa? Tani do shohim pjatë tjetër që kemi afër shtëpisë, inshallah është hapur. Ajo është i ri, domethënë kanë bërë vjet, domethënë s'ka asnjë vit për të drejtën. Ç'është bërë? Dhe aty pasën është mirë, është janë me lojra që nuk rrezikon që fëmijët të vriten, i lë të luash pa problem. Me lodra afër shtëpisë është mbyllur, domethënë për shkak të DPCM-s, domethënë të gjërat e COVID-it këto. Po kishte një numër WhatsApp në Facebook. Dhe ju shkruaj ta nëse me 29 janë të hapur dhe e shohim që çfarë më thënë përgjigje dhe të vinë në një herë tjetër. Dhe mbaruam edhe me aperitivo, të një përshëm në shpi, unë jam shumë e këtë. Kam e bebe të përtu. Koza që, amore mjo. Në një përshëm në shpi, në hangrëm aty, përshëm e këtë, do hash dark prap? He? Përshë se ka akoma nga i... Ajo salata o rizë, që t'ja për Erik. Nga salata o rizë, po t'je për Erik. Jo, ka dhe për... Ka për ne, për ne, për ne pak, po. Dhe pas e flem gjumë. Nuk kam du vlogun të njësë pësa jemi të lodur të të putur. Nuk për qësë të plasë shtemi bërë zjafë, për jemi të të putur. Po këtë stojnë deti. Okej, deti. Deti malë. Jeli, deti malë.
Djelit e lola, kështu jemi. Kështu që po e mbyll këtu vlogun. Faleminderit shumë nëse na keni parë, mos harroni të jepni një like, të komentoni dhe të na bëni subscribe që ta ndihmoni që të rritemi sa më shumë. Dhe nëse të shijoni mund të më ndiqni edhe në Instagram, ne jemi blog.tanjenane. Ne ju përqafojmë fort. Përqafojmë fort. Çe përqafojmë ashtu, jo shumë. Ai, përqafojmë fort, fort, fort. Jo pushi fort, fort, fort. Ne përqafojmë fort. Jo, ma ke. Oh. Ne shihemi në video tjetër. Mirupafshim! Mirupafshim!